Lajmërimi për grevë u shpërndaj gjitha ndaj qendrës klinike universitare. Edhe punëtorët shëndetësor ju përgjigjën thirrjes së Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë për ta bojkotuar punën për 24 orë. Kështu shumica e mjekëve e infermierëve të njëjtë nuk i veshën fare uniformat e punës. Megjithatë, disa prej tyre u desh të kujdesen për të shtrirët nëpër reparte gjithandej klinikave. Pacientët e shtrirë nuk patën vërejtje për kujdesin e punëtorëve grevist. Po nga dojë mirë në këngëshyra që në konë në grevë mirë në këngëshyra. Me gjitha të patin nga ta që nuk morën kujdesin e duhur. Këtu buhë të qelë, më në gjithi, pa në rejë që që da, jo për shkëgën e që një gjithë punë, zi ka, e me që një orë gotit. E në klinikën e neonatologjisë, stafi mjekësor punoi pothuaj se njëjtë si kur ditëve të tjera në përkujdesje të të posa lindurve. Edhe këtu arsyetojnë kërkesat e sindikatës. Në gjithë opinioni publik e din gjendjen dhe e punëtorëve shëndetësorë, se si trajtohen ata, e din se ata e në gjendjen shumë të rëndë. Klinikave tjera të QKUK-s për shkak të paralajmërimit të grevës nuk pati shumë persona që kërkuan ndihmë mjekësore. Mjekët po insistojnë se kërkesat e tyre që kanë të bëjnë me ligjin mbi pagat dhe përmirësimin e kushteve të punës duhet të realizohen. Dhe është për me thotë kesh, që sot, që në nështë ka ndodhë dhe përartuar, medjet e huve e në interesu për këtë grevë, edhe nga shtetet evropiane, dhe mirë por në qeveritore tonë që duket nuk di me shkajnë të nëzonë, por nuk ti intereson shëndetësia dhe greba punëtorëve shëndetësorë. Edhe këshilli grevisti që QKUK-s po pret që qeveria ta trajtoj me më shumë seriozitet çështjen e punëtorëve shëndetësorë. Ne kemi vendosur dhe jemi të vendosur në hapat e tonë sindikalin dhe në tarmë. Me gjithë këtë, askush nga Ministria e Shëndetësisë nuk komunikoi me sindikalistët gjatë ditës sa këta bojkotuan punën. Klan Kosova ka tentuar të kontaktoj me kabinetin e Ministrit të Shëndetësisë dhe zyrën e informimit, por askush nuk ka qeni qasëshëm gjatë ditës. Vetëse në një komunikat për media që kjo institucion e lëshoi një ditë më parë, greva u cilësua si e panevojshme.